Pas shqetësimeve të banorëve në të dy anët e liqenit të Ohrit dhe të Prespës së Madhe, qeveria e Shqipërisë dhe ajo e Maqedonisë së Veriut kanë nënshkruar marrëveshjen e menaxhimit të përbashkët të peshkimit. Në këtë mënyrë ekosistemi do të konsiderohet si një etër, duke ndalur abuzimin që ka jep ndikim të menjëhershëm. Pra, peshqit dhe fauna peshkore nuk ka as pasaport, as kufi. Më vjen mirë që sot ne do fillojmë ta konsiderojmë si një të tërë ekosistemin qoftë liqenit Ohrit, qoftë liqenit të Prespës së Madhe dhe do fillojmë të ngrejmë struktura për ta menaxhuar si një të tillë pa kufi, pa barriera. Sepse kur ne në Shqipëri hedhim siç hodhëm këtë vit 1.600.000 rasate korani, ato nuk i takojnë Shqipërisë, po i takojnë liqenit, ekosistemit të liqenit të Ohrit. Marrëveshja sotme është një rëndësi e veçantë sepse tenton të rregulloj dhe disiplinoj peshkimin në dy asete natyrore fantastike jo vetëm të Shqipërisë, Maqedonisë, Veriut, por edhe të mbar Europës. Pas miratimit të kësaj marrëveshjeje do të krijohet një komitet i përbashkët për peshkimin e liqenit në Ohrit dhe Prespës së Madhe. Vendimet e të cilit nuk do të kenë efekt detyrues, por secila palë duhet të zbatojë rekomandimet e tij nëpërmjet mekanizmave ligjor të parashikuar dhe të zbatueshëm përmes akteve rregullatore kombëtare.